Me rastin e përfundimit të korrjeshirjeve në rajonin e Tetovës nga njësia rajonale e Ministrisë së Bujqësisë në Tetovë thonë se këtë vit gruri dhe drithrat tjerë kanë pasur rendiment më të lartë në qoftë se krahasojmë me vitin e kaluar. Rendimenti i grurit këtë vit parafërsisht cilët rreth 4.000 kg për hektar, mirë po gruri dhe drithrat tjerë këtë vit kanë qenë të një cilësie më të ullët për shkak se të reshurat e pandërprerat të shiut në muaj qershor dhe korik kanë ndikuar negativisht në cilësinë e grurit dhe drithrat e tjerë. Sa i përket korrjeve shirjeve në regionin e Tetovës, ka qenë diçka, nëse bëjmë krahasim me vitin e kaluar, ka qenë diçka më i lartë. Këtu bën fjalë për një sipërfaqe prej 4.665 hektarë të cilat mbulojnë regionin e Tetovës, ku merret për bazë tonë për hektar afër 4.000 kg është për një hektar tokë me mbjell të grunit. Sa i përket Elbit, ku kemi 110 hektar me elb të mbjell, sasia e rendimentit është të afër ditën e lata në hektar. Kurse për theknën, me një sipërfaqe prej 13 hektarësh, ku përdoret më pak thekna, në krahasim me elbin dhe grurin, kemi rendimenti është të 2200 kg për hektar. Ndërsa tritikalja është një grun i krizum, thekën dhe grun, me një sipërfaqe prej 22 hektar, me rendiment afër 4.100 hektar, me 4.100 kg për hektar. Sa i përket tërshërës, ku kemi një sipërfaqe prej 90 hektar, me rendiment për hektare kemi 1.900 kg në hektar. Si pas agronomit Gjilatin Nuhiu, edhe të reshurat e ditve të fundit kanë ndikuar negativisht në cilsin dhe sasin e perim kulturave, vreshtarisë dhe pemtarisë. Bashkë në të kohë kur është dashtë kese një cilsi, dhe me thonë drithat e bardhë, gruni këta të mbjela që i përmendëm, ka qenë cilsia diçka me e dobet, në krasim përshka këtë reshurave, të cilët kanë qenë bashkë në atë periud, të cilët kanë ndikim negativ, dhe me thonë ndikon në sasin ullës e glutenit e kuta di unë më rathë, ndikon në mënyrë negative. Si pas ekspertve, shfaqja e sëmundjeve dhe insekteve të dëmshme nuk pritet, sepse pothuajse të gjitha kulturat janë në fazën e zhvillimit të vonshëm, në fazën e pjekjes.